po du mi falenderu qeverinë e Shqipërisë, du mi falenderu Edi Ramën, qytetarët e Shqipërisë dhe gjithë qytetarët e Republikës Kosovës që sot janë me neve këtu, janë që të kërkojnë drejtësi për shqiptarët në hakë që janë atje. Kurse turp i madh për Albin Kurtin që nuk është sot këtu dhe nuk vjen që të është bashkë me qytetarën e Republikës Kosovës. Turpi më i madh. Po edhe nga Partia Demokratike këtu, nga PD-ja Sali Berishës, po ashtu kanë refuzuar me qenë pjesëmarrës, a është protestë politike ose jo? Jo, unë e falenderoj gjithë ata që janë sot këtu me neve. Prandaj unë nuk besoj që ka dallime politike, nuk është me rëndësit cilit subjekt politik i takon, mirë është me kanë këtu bashkë gjithë, sepse s'po kërkojmë diçka tjetër në posë, drejtësi dhe drejtësi. A mund si pas jush të shkoj këtë mesazh nga sheshi i Tiranës në hakë për drejtësi si shko kërkoni jo? Unë menoj që kërkesa qytetarëve gjithmonë është e drejtë dhe mesazhi gjithmonë është pozitiv për ata që janë në hakë. A duhet të organizohen protesta të tilla edhe në vendet e tjera përveç Tiranës tash? Edhe pse me vështirësi po të them. A mund të organizohen protesta të tilla edhe në vendet e tjera përveç Tiranës tash, është paralajmëruar në Maqedoni të Veriut? Unë besoj fuqishëm që edhe Maqedonia, po edhe vendet tjera ku ka shqiptarë folç, që mos të ketë si ngjarjesh, sepse unë mendoj që Hashim tha që Kadri Veseli, Vaci Jakub dhe të tjerët nuk janë për vete, janë për një luftë çajt që ka ndodhur në Kosovë. Domethënë dënimi i tyre i rastishëm është dënimi gjithë atyre edhe të dëshmorëve, të veteranëve, po edhe e gjithë qytetarëve të Kosovës. Faleminderit shumë.